Dhe Bled Dervishën e kam në lidhje. Bled, mirë se merdhe. Mirë mbrëma Sonila, faleminderit për ftesën. Në fakt, le të themi që jam zgjuar sot dhe kam lexuar statusin tënd të parin. Unë do doja ta lexoja, pasi publiku njoh vetëm një shije të hollë të këtij raporti, por them që është kuintesenca ajo që ke shkruar. Edhe pavarësisht se jeftuar në program, po unë do dua ta lexoj një herë kështu dhe më pas do ta diskutojmë më gjerësisht. Nga lajmet e raportit konfidencial të Komisionit për Europën dhe përshëndimin e ligjit në Shqipëri. Një drast raport që vlerëson me nota pozitive vetëm 2% të sistemit të drejtësisë. Ndërkohë që 98% është një dramë sociale dhe morit dëmesh financiare shkaktuar nga vonesat e shqyrtimit të çështjeve në gjykata dhe në prokurori. Kjo çështje nuk gjen trajtim në raport ashtu siç e meriton. Kjo nuk mund të kalohet as me 1 dhe as me 2 paragraf. Kjo çështje nuk gjen, për Komisionin Evropian ka më shumë rëndësi fakti që KLG dhe KLP nuk kanë rregullore për konfliktin e interesit sesa mbi 150.000 çështje që presin në gjykata. Për Komisionin Evropian ka më shumë rëndësi se në magjistraturë japin mësim pedagog që kanë dhënë dorëheqje nga detyrat dhe janë shmangur vetimgut, apo edhe janë shkarkuar prej tij sesa 1/3 e popullsisë shqiptare që është lidhur me fatin e stokut gjyqësor. Për Komisionin Evropian ka më shumë rëndësi të kritikojë punën e Komisionit Xhafaj 2 sesa të përmend njerëzit që ndërrojnë jetë pa përfunduar gjyqin, pa e prekur të drejtën, pa e shfrytzuar atë. Shqipëria është e para në botë sa i takon shkeljeve të së drejtës për të gjykuar brenda një afati të arsyeshëm. Mos t'i futemi këtu cilësisë së dhënies së drejtësisë në këto kushte mbi ngarkese që punojnë prokuror dhe gjyqtar. Jam e bindur që ky raport, pavarësisht se mban autorsinë e Komisionit Evropian, do të jetë punuar nga ekspert burokrat që dhjamen, pinë gjithë ditën kafe në gota plastike, mbajnë në shtëpi nga një çantë dhe duke punuar kaq fort nuk bëjnë asgjë si gjithmonë. Bled, në fakt, nuk kanë munguar shënjestrimi i problematikave të plota që lidhen edhe me gjykatën kushtetuese, edhe me funksionimin e gjykatave. Natyrisht ka element që kanë të bëjnë me reformën e drejtësi, ku flitet natyrisht edhe për vonesën në drejtësi si një drejtësi e munguar, dhe për ty kjo gjë është akoma shumë e mangët. Pse e treguar kaq i ashpër për ta kuptuar edhe publiku në vetvete, megjithëse raporti në pjesën më të madhe e tij e ka hedhur poshtë reformën e drejtësisë? Po pse e treguar kaq i ashpër? Sonila, 150.000 çështje në vonesë, presin prej 2017-s. Çështje janë 2 palë përfshira, mos them 2 apo më tepër. Do të thotë që 1/3 e popullsisë tonë është e prekur nga sistemi gjyqësor dhe pret lidhje e një çështje të caktuar. Po pse për kë e bëm reformën e për Komisionin Evropian? Për cilën nga organizmat ndërkombëtar ne kryem një reformë. Ne kryem se këtë vlerësuam se kjo ishte nevojë dhe e pranuar nga gjithë nga qytetarët tanë. Në mënyrë që të kishim një drejtësi efektive, të shpejtë, në kohë objektive dhe të shmangnim apo të hiqnim jashtë sistemit persona të cilët ishin korruptiv. Kjo ishte një qëllim i reformës. Po. Ja kemi realizuar në këtë tash, nuk e kemi realizuar sepse vitet kalojnë dhe stoku mbahet. Dhe unë nuk shoh asnjë mekanizëm apo asnjë detyrim konventore kushtetues të asnjë institucioni që të marrë nismë forta për të adresuar për zgjidhje këtë. Dhe kur shoh që në draft raportin konfidencial në thonjza se disa media trajtojnë pozitivisht me shumë triumfetim, disa të tjera e sfumojnë atë çështje që është për të evidentuar më shumë, shoh që nuk ka vend shumë pikërisht kjo që është shkelje masive sistemike e të drejtës së njeriut për një gjykim të drejtë nga një gjykatë e pavarur dhe brenda një afati të arsyeshëm. Si duhet ta gjeni 1-2 paragrafën, kjo është thembra e gjithë reformës në drejtësi. Nuk është as paku, as 2 çështje kryesore që ajo ka, dhe as hetim penal ndaj personave publik të lartë. Kjo është 2% e gjithë sistemit drejtësisë. Pjesa tjetër është ajo që bojnë të gjithë në për gjykata civile, administrative, mos dhe pastaj dhe penale. Ku njerëzit presin, ashtu e them, ashtu është e vërteta. Ndrojnë kanë ndruar dhe jetë, dhe nuk kanë prekur dot me dorën e tyre apo në xhepat e tyre drejtësinë që u është dhënë në shkallë e parë në 2017, e përfundoi në gjykatën e lartë në 2025. Pak një muaj më parë dhe dëva një status të një personazhi që mban qendrime publike. Dhe thoshte kam filluar shqyrtimin e kësaj çështje në vitin 2018. Kur kisha një takim me fëmijën tim, takim qendror, prindi me fëmijën, dhe sot më dha drejta nga gjykata e lartë, ndërkohë që djali im është i rritur, madhor dhe me të cilin unë pi kafe pa asnjë problem. Ndërkohë që ish dal drejtësia që dha gjykata e lartë apo ajo e apelit, dhe rekursi që është bërë për atë shkak, ish dal jashtë kontekstit të kohës. Dhe për çfarë i duhet drejtësia qytetarit më?
ndërkohë kur e donte ai nuk ju dha. Në fakt në Suazën, në daljen e gjuhës së ngurtë të Brukselit, qoftë edhe një gjuhë e cila gjuhë diplomatike shumë diplomatike. Nëse kemi hapje negociatash për kapitull dhe pretendojmë që të jemi antar 2028 sipas premtimeve publike të qeverisë, atëherë si mund të jesh antar, si mund të hapen